E ndërsa sa po kemi hyrë në stinën e pranverës, dimri që po lëm nga pas, duket se mbetet prezent në infrastrukturë në Durrës. Kjo për faktin se qyteti nuk mundet as në këtë fillim pranvere të ofroj gjelbërim dhe lule. Ndodhemi shumë pranë qendrës së Durrësit, në një nga zonat më të populluara, ku gropa dhe baltra përfshin rrugën e saj. Është rruga Mustafa Varoshi, e cila ndodhet shumë pranë sheshit me emrin Pranvera, por nuk ka asgjë të përbashkët me të. Gjithë qatësia e rrugës është mbushur me gropa, që pas shiut janë mbushur plot me ujë. Pa trotuare dhe hapësira për fëmijë, kjo rrugë nuk ka asgjë të përbashkët me një zonë urbane. Shumë pranë saj ndodhen dhe institucioni arsimor, zyrët e shërbimit postar e të tjera. Por rruga nuk ka asnjë parametër dhe është një nga të shumtat që ndodhen në këtë gjendje në Durrës. Operatori ynë sjell pamjet e fokusuara sot në këtë rrugë, ku neglizhenca e bashkisë ndaj rrugëve të qytetit është evidente.